Heidi merr një buqet me lule dhe mesazhi në veçantë, por nga kush? Finali e emisionit më të përfolur shqiptar momentalisht Big Brother VIP 3 dhe rrugëtimi të 5 finalistëve u mbajt në 25 maj. Një reality show i mbushur plot me surpriza, dashuri, arritje, çmenduri, por mbi të gjitha transparencë. Edicionin e 3 të Big Brother VIP fitues u shpall Egla Ceno. Pas mbarimit të këtij reality show, për disa ditë Heidi nuk ishte aktive në rrjetet sociale dhe as në intervista, madje në after party në organizuar u shfaq me Syze Dielli. E gjithë kjo u shpjegua nga Heidi, e cila tregoi se kishte një problem shëndetësor me sytë dhe se shumë shpejt do të jetë aktive. Së fundmi, ish-banorja ka postuar në Insta Story një buqet me lule, ku ndodhen edhe dy foto të saj me Romeon, e duket se mund t'i ndërguar nga ndonjë fans, pasi Heidi ka shkruar: "Ju duam prej vërteti,